14 marsi, një fest pagane që vitet e fundit ka nisur të festohet edhe në Durrës. Megjithëse kryeqyteti i festimeve mbetet Elbasani, atmosfera nuk ka munguar këtë fillim jave edhe në qytetin bregdetar. Ajo ka qenë përqendruar në sheshin qendror Liria, ku ishte vendosur edhe një dekor dedikuar kësaj feste. Duke qenë se ishte një ditë pushimi, familjarët kanë dalë vonë, duke zgjedhur ta kalojnë, duke shëtitur apo argëtuar fëmijët e tyre gjatë kësaj dite. Ndërsa nuk ka munguar respektimi i riteve të festës, duke filluar nga vendosja verores deri te ballokumet, të cilat ditët e fundit janë tregtuar jo vetëm në markete apo dyqanet e ëmbëlsirave të qytetit, por edhe nga shitësit ambulant. Një ditë e shoqëruar me diellin pranveror, por edhe urime dhe ndonjë pak kënaqësi. Urimi është gashtoni pensionin të gjithë njerëzve. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar. Uroj në radhë parë fëmijët. Gjithë shqiptarë gëzuar ditën e verës. Gjithmonë verë e verë qoftë për popullin shqiptar. Gëzuar. Dita e verës, një festë krimtuar gjithmonë në Elbasan, vitet e fundit, që pas shpalljes së saj si festë zyrtare, ka nisur të krimtohet në mbar vendin tonë. Në Durrës, ky 14 mars, pati në qendër të vëmendjes fëmijët, të cilët ju gëzuan më shumë se kushdo lojërave, muzikës, diellit, pranverës që sapo ka trokitur.